të them që më pëlqen deri diku për shumë gjëra të mira që ti jep, siç është pjesa që ndihem mirë që fama ime është një gjë që mund t'i bëj mirë dhe dikujt dhe të pëlqehet, sepse kemi dhe atë famën tjetër pastaj që mund të merrte çdo gjë për kote dhe nuk do na pëlqente. Bukur, Elia, pyetja jote. O shiqyr. Jepi. Cila ka qenë puna jote e parë? Puna ime e parë ka qenë në një fabrik rushi. Kam shkuar me mamin edhe me babin. Edhe kemi rregulluar rushin e kemi futur në përkutia. Po ti ke ndihmuar mamin dhe babin për ndonjë gjë? Po i kam ndihmuar shumë. Për çfarë? Ti ke punuar dhe si bukpjekse, më duket. Shitse në fur buke. Shitse. Po, po. Nuk e pjekur bukët. Jo, po i ke shitur bukët që vishte bukpjeksi. Po shumë bukur, shiko. A ka mundësi që të thuash ca fjali të bukura se ti ke një ndikim sot dhe ke një numër të madh të rinj që të ndjekin? Që thuash që mos kanë turp nga puna? Sepse shqiptarët duan të gjithë të bëhen shefa. Që në fillim pjesa më e madhe, se nuk duhet bëj përgjegjësime, ka dhe përjashtime, po. Un jam shumë e lumtur për faktin që kam provuar të bëj disa lloj punësh, sepse jam kjo që jam sot, jam një njerëz shumë e këmb në tokë, sepse kam tentuar të bëj çdo lloj gjëje që të kem një të ardhur në jetë, do me thënë që t'ja dalë vetë, por nëse ti nuk provon dhe nuk e kupton ku qëndron dhe çfarë është ajo gjëja që ty të pëlqen, atëherë mendoj se do ta dish kur. Unë 18 vjeç kisha 500.000 ëndra, shumë dëshira për të bërë shumë gjëra, por ama nuk bëhen gjërat aq shpejt. Për çfarë ke studiuar? Unë kam studiuar për psikologji. Dhe cila është një gjë që as ato nuk kam për ta lënë pas dore. Është diçka që e dua shumë, shumë bukur. Ëndra jote më e madhe është në fakt të jesh prezantuese televizive apo? Jo, nuk është ëndra ime më e madhe. Kjo lindi shumë papritur, unë nuk e kam ndëruar kur këtë gjë, por jam në këtë pikë tani që kam dëshirë shumë ta provoj dhe më pëlqen ideja, sepse akoma nuk e kam provuar, por ëndra ime në fakt më e madhe është që unë 40 vjeç të jem një psikologe. Por e kam menduar që në moshën 40 vjeçare dua që të jem një psikologe, sepse kam shumë dëshirë të marr provoje jete akoma dhe më tepër. Dua, duke qenë se unë jam njëri shumë empatik dhe në momentin që komunikoj me njerëzit i përjetoj ngjarjet edhe mundohem të ndjej nga ato çfarë un kam ndjer, dhe nuk është diçka e mësuar ajo çfarë un flas. Dhe duaj që në moshën 40 vjeç të jetë patjetër dhe e mësuar, të studioj akoma më tepër, të jetoj akoma më tepër, të gaboj akoma dhe më tepër, edhe atëherë të jem shumë aftë për ta bërë atë profesion me gjithë dashurinë e mundshme. Edhe të gabosh është një dimension i jashtëzakonshëm lirie, apo jo? Po, që bukur efekt, po, dua të vazhdoj të gaboj. Dua të vazhdoj patjetër. Gabime të ndryshme normalisht, por çfarë bëre me rrogën e parë, mban mend? Me rrogën e parë kam bërë dhurata. Me rrogën e parë kam shpëndar dhurata. Ke shpëndar dhurata, po, si pipi çora pe gjata. Prit. Të them të qershorin që e kam të rëndësishme, mos harroni ju lutem të merrni pjesë në audicionin e madh të datës 8 qershor për X Factor në orën 11, ju presim këtu në Klan. Më fal asistenti, do jeta pyesja 2 minuta para se të mbyllet programi apo 2 minuta para publicitetit. 2 minutat e fundit e sa keq. Mbaroi koha? Unë kisha gjithë top gjëra për të folur me Efi sot. Efi, do t'ja pyetjen Tristanit. Okej. Okay. Ua, po unë s'kam parë ndonjë gocë me kaq shumë tatuazh. Nuk e ke numëruar sa ke? Në fakt, më duket se i kam numëruar dhe kam 8. Okay. Po, por që do shohësh sa të rritesh akoma dhe më shumë goca me tatuazhe. Dakor. Kam edhe një pyetje tjetër. Ti Asia do të bëj një pyetje tani, Efi, do kthehem përsëri. Bravo. Efi, ku të martohesh, do të kesh një familje të madhe apo një familje të vogël? Unë dua kur të martohen të kem një familje të vogël. Të vogël? Të vogël, jo shumë të madhe. Dua të kem dy beba. Dhe unë e kam të vogël, po e duhet të madhe. Të ma japësh pyetjen e dytë? Madhe? E do ti të madhe, po... Mami, vajza, do familjen e madhe. Pyetjen e dytë lutem si borë. Asia. Ti e lumtur, Asia? Pa. Je shumë e lumtur, e lumtur qofsh gjithmonë. Ja, kështu siç je e lumtur me sy të gëzuar tani, bëj një pyetje për lumturinë e Efit, që ta mbylli me gëzim programin. Efi.
Efi, kam të zhuar shumë një të, shumë të rritur që thonë, jo po jam e lumtur, jo po jam e lumtur. Po ti, për qëve je e lumtur? A je e lumtur? Unë jam pafundësisht shumë, shumë e lumtur, edhe mund të them që jam në fillimet e mia për të kuptuar çfarë është në të vërtetë lumturia. Ke ndonjë koncentrat, ndonjë sintezë kështu për të dhënë nga kaq vite sa ke jetuar? Sa vjeç je ti? 28. 28. Thjesht kam filluar të shijoj pak më shumë momentin, natyrën, ndoshta të shoh. Natyrën është gjëja më e rëndësishme që kam filluar ta shijoj shumë dhe e dua pafund. Dhe kam filluar të shoh rreth e rrotull Alketa, sepse po ta vësh re, ne çohemi çdo ditë, shkojmë në punë, kemi gjërat tona të përditshme, por nuk e shohim asnjëherë as rrugën që bëjnë, sepse është një zakon i përditshëm dhe tani kam filluar thjesht të jetoj pak më shumë me momentin. Ti, një gjë që sot me çfarë punë merresh? Tamam, domethënë të ardhurat e tua gjenerohen kryesisht nga Instagrami, reklama, publicitet apo është studio tatuazheve? Gjenerohen edhe nga Instagrami, edhe nga studio tatuazheve, por kryesisht momentalisht është më tepër Instagrami sepse aty po jap më shumë fokus derisa të vi momenti për të fokusuar. Të menaxhon dikush apo menaxhon veten? Instagramin? Jo, ti vet. Veten jo, vetëm. Vetë menaxhohesh, nuk e një menaxher. Eja me mua Efi. Ishte shumë kënaqësi që kisha një super vajzë sot në program, e cila përfaqëson shumë vajzat të tjera që duhet jenë të lira, të pavarura me ëndra, edhe mos kenë asnjë kompleks nga puna. Faleminderit shumë edhe do shihemi të